që nga ky çast murtaj u bë çështje ditës për gjithë. Pavarësisht nga habia dhe shqetësimi i kujdo nga këto ngjarje, deri më tani secili nga bashkëqytetarët tan kishte vazhduar punën e vet me sa kishte mundur. Natyrisht që edhe në të ardhmen duhej vazhduar një lloj por me të mbyllur qyteti, ata e pikasën se i qëtë gjithë, tok me ta dhe rëfysi këti të regimi, kishë në rënë në të njëtën gratsk, ta shmët duhet i bënin dërman vetës, ndaj pa kuptuar, ndodhi që një ndjenjë fare intime, siç është ndarja me njeriu të dashur të vdekur, u bë ndjenjë krejt popullit. Krejtësisht papritur dhe që një javë të para, ai u bë frika dhe ankthi kryesor i kësaj epoke mërgimi kaq të gjatë. Ndarja e befasishme ishte njëra nga pasojat më të rënda të kësaj mbylljeje. Njerëzit u gjenden fare të paprgatitur për një mbyllje të beftë, Nëna dhe fëmijë, bashkëshort të dashur që e kishin kujtuar fare të përkoshme në darjen e bërë pak ditë më parë, që jenë përqafuar kalimthi në stacionin e trenit duke dhe në vetëm dy tri porosi për njëri tjetrin, të sigurt për një ribashkim të afert. Ishin darë të mbushur ma të besimin prej leshkoja të njerëzve duke menduar se pas pak ditë shajavësh do të rishi heshin sërishë. Akoma pa e marrë vetën nga kjo këthese e gërë në jetën e tyre, sa hape mbëllë sytë, unë dhjen të ndarë në mënyrë të pangu me njëri tjetrin, në pa për të shikuar apo për të lidhur. Qyteti ishte mbëllur disa orë më parë se të mërë i vesh urdi i prefekturës. Naturisht ishte e pa që urdri të mërë në konsideratë rastet e veçanta. Mund të thuhet se ky zaptim brutal që i bëri së mundja qytetit, kishte si pasoj filestare veprimin e kotë, si kur të mos kishin djeja në shpirt nga në e funksionarve. Orve të parat të më mëngjezit, kur vendimi sa po kishtë hyrë në fuqi, zyra e prefekturës unë do të për parasulmit të një maset të tërë nevojtarësh, të cilët me telefon apo duke ardhur vetë në përzyra, paracit një në rastit e tyre të jetë interesante dhe që në të njëtën ko të jetë të pa mundura për të marë parasysh. Por në fakt do duheshin jo pak diqë që ne të kuptonim plotësisht se gjendeshim në një pozicion shumë të rëndë ku fjalët mik për jashtim ndikim nuk kishin më asnjë vlerë. Na ishte mohuar madje edhe ajo kënaqësia e pakt për të shkruar letra. U paraqiten dy lloje vështirësish. Qyteti nuk lidhej me pjesën tjetër të vendit me anë të mjeteve të zakonshme të komunikimit, ndërsa një vendim i ri ndaloi kategorikisht edhe këmbimin e letrave, duke synuar të shmangte në këtë mënyrë zhvendosjen e, e mikrobeve me anë të letrave. Fjedimisht disa të privilegjuar patën mundësin të ndreshtin punt me rojat e qytetit që pranuan të lejonin daljen e mesajjeve jashtë. Por kjo ndodhi vetëm në ditët e para pasërënje se epidemis, kur rojave u dukej ende natyrshme të prekeshin nga lutit e njerëzve. Mirë po, pas disa ditësh, kur ata nisën të kuptojnë se sa e ishte gjendja, nuk pranuan më të mërnin përsi për përgjësit të tila, pasojt të cilave ishin vështirë të parashikoheshin. Bisedat interurbane në telefon që në fillim lejoheshin shkaktua një rumuj të jashtëzakonshme për shkak të dyndjes së përgjithshme në kabinat telefonike. Për ditë të tëra ato u ndërprerën plotësisht. Kjo bëri që më pas të kufizoheshin rrepsisht dhe të lejoheshin vetëm për të ashtu quajturat rastet e emergjencës ku hynin vdekja, lindja dhe martesa. Në kushte të tilla për ne mjeti vetëm mbeten telegramet. Njerëz që i bashkonte me njëri tjetrin intelekti, zemra dhe mishi Tani dhe tyroheshin që ti kërkonin sinjalet e këti bashkimit të vjetër në përmjet gërmave të mëllatë telegrameve e djetë fjalësh. Dhe me sa duket formulat që mund të përdoren në një telegram shterojnë me njëherë, format e jetës format nga mëtë natyrshmet si bashketesa e gjatë, pasione nga mëzhuritset e të tjerë, umblodhen shpet e shpet dhe e pakuptuar në një shkëmbim e reciprok të her pas her shumë klishesh të gashme si jam mirë, kujdeso për veten, për qafime e Pavarësisht nga kjo një numri prej nesh i kishtë rënë në kokë të shkruanin letra dhe për të marrë lidhje me pjesën i ashtë qytetit. Për të njësur letra ndej, sa në kokë loj loj tri dhe të cilat gjithë një, në të vërtet, u dështonin. Ma dje edhe kur, për qudin ton, me ndonjëri nga tri dhe të përdolora, i adil diku shmban, gjithë shka shuhi në heshtje, nga që asë njëherë nuk thehen do një përgjigje, Për javë të tëra nuk patën rrugë tjetër veç se të nisnin e rinisnin gjithnjë nga i para të njëjtën letër, të shkruanin të njëjtat gjëra e të bënin të njëjtat thirrje. Kjo mori për masa të atilla sa që jo shumë kohë më pas, një numër frazash që në fillim dilnin me dhimbje lodhje nga hapësira e shpirtit, nisin të zbehen dhe të humbin çdo ditë më shumë kuptimin e tyre. Pastaj njerëzit nisin të shkruanin në mënyrë mekanike, ishte një përpjekje absurde për të dhënë në një mënyrë të pajetë me anë të fjalës të shuara dëshminë të jetës sonë të vështirë. Dhe si rezultati i fundit i gjithçkaje, në krahasim me këtë monolog shterp e Kryenec, në krahasim me ato fjalë të thara që dukej sikur i drejtonin murit, na dukej më i pëlqyeshëm teksti sa për të thënë telegrameve. Pas disa ditë të shkur për të gjithë ne, u bëhe qartë se asë njëri nuk do të dilte do t'ja shqytetit. Diku i hipi në kokë të pyeste nëse mund të realizohi së paku këthimi atyre që ishin larguar për para epidemis. Që të përgjigjej në mënyrë pozitive, prefekturës i u ta peshonte disa ditë këtë punë. Por ajo saktësoj se për të rriat dhe suarit, do t'ishte ndaluar që të rri dilnin për së rria shqytetit. Ndaj në rase ishin të lirë të vinin, nuk do qenë më të lirë, po ashtu që t'iknin. Edhe në këtë pikë, disa familje, në të vërtetë shumë të pakta e morën disi mendje lehtësisht punën dhe i u nënshtruan dëshirës për të patur pranë dashurit e tyre. U bën thirrje këtyre të fundit që të përfitonin nga rasti. Po ato që kishin rënë tashmë në burgun e Murtajës, e kuptuan shumë shpejt rrezikun që po afronin të afërmve të tyre dhe i u nënshtruan fatit duke kuptuar se duhet të pranonin vuajtjet e, e kësaj ndarjeje ndërsa në kohën kur epidemia bënd të i kërdin, u shfaqi vetëm një rast, ku ndjenjat njërzore të dilnin më të forta se sa, farika për para vdekjes torturuese. Për që di kër rast nuk lidhej, si që mund të pritet, me dy dashnor që ndjenjat e zjarta i shtynë drejt njëri tjetrit pa për vdekjen. Êshtë fjala për doktor Kastelin dhe të shoqen, martuar ka që ka gjivjet për para. Zonja Kastel kishtë shkuar në një qytet fëqin pak dit për para epidemisë, Ma dje mund të thuhet se këta të dy nuk përbënin as pak një nga ato qiftet, të këtë cilët bota she shembulin e lumë të risi dale. Rëfysi është i aftë të provoj me fjalet e ti se kishte shumë të njarë që të dy, deri në atë dit, nuk besonin se qenë të knashu nga jeta bashkëshortore. Mirë po, kjo ndarje e papritur dhe e te zjatur, i bëri të dy që të kuptonin se sa të pamundur e kishin të jetonin lartë njëri tjetrit, dhe e për para kësajtë që doli në dritë si pa kuptuar murtaja ishte një gjë e papërfillshme. Por ky ishte vetëm një përjashtim. Në të shumtën e rasteve kuptohej qartë se ndarja do të përfundonte kur të largohej epidemia. Edhe e për gjithë ne, ndjenja mbi të cilën mbështesim jetën, që e mendonim se e njihnim vërtet mirë, siç e kemi thënë banorët e Oranit, kanë pasione të thjeshta, merrte në sy tan një pamje të re. Burrat martuar e dashnor, që kishin besim të pakufi tek partnerët e veta, zbuluan befas se ishin xhelos, Të tjerët që hiqeshin si mjeshtra në punë dashurie, gjetën një farë ekuilibri. Bi që kishin jetuar larg nënave, duke u hedhur tek tuk ndonjë shikim të ftohtë si për të bërë abdetin e tyre, filluan të shqetësoheshin tmerrisht edhe të ndjenin breng edhe për një rrugë të fytyrës së tyre që çuditërisht orë çast nuk u shqitej nga kujtesa. Kjo ndarje brutale, kundër së cilës nuk mund të ngriheshe, madje as që mund të parashihje do të ardhmen, na lindte të hutuar, të pa aftë për të shkullur nga të ruri, prani në njerëzve të dashur, e ndë shumë të afert, por njëkosisht tani shumë të largët, të cilët nuk bënin gjithë tjetër ve se mbushtin ditë të tona me kujtime. Kështu pra, ne vuanim dy fish, spari për veten, e pastaj për ata që nuk qenë pra për të cilët kujtonim se vuanim, për burin, për bashkëshorten, për dashurën. Në rrethana të tjera, merret vesh qytetarët do të kërkonin rrugdalje të tjera në një jetë më aktive. Mirë po, murtaja po i bënd të të shkrehnin energjit dhe ata sileshin gjithë kohës vërdal rrugve të qytetit, që tashmë ishte i zymt, ecnin të kredhur në lojën zhgënjuse të kujtimeve gjatë atyre ditve që qenë të një lojta. Duke lëvizur nga ti shpinin këmbët, dhe të roheshin të kalonin gjithë një në rrug të njëta, në një qytet ka që të vogël, këtyre udhve u takon të jo rralë që të qenë po ato, që në kohë të tjera, dikur më parë, ata i kishin përshkruar së bashku me ata që sot mungonin. Pra, e para e keqe që murtaja u solli bashkëtetarëve tan, ishte mërgimi. Rëfyesi është i bindur se a i po përshkruan këtu, në emër të kujdo, ato që provonin të gjithë. A i provoj atë që i provuan njëheri shumë bashkëtetarë nga tanët. Ishte tamam mamë djenja e mërgimit, ajo zbrastirë, që kishin gjithë një më vete ai emocion kapitës, ato shtigje shpuese të kujtimeve, si dhe dëshira e mërzishme për të kthyer mbrapa apo në të kundërtën për të bërë kohën të ecë te revan. Kur nganjëherë na hipte në kokë, të linim të shfrenuar imagjinatën dhe të hutuar pas asaj, rrinim në përgjim të tingëllimës së ziles që do të na kthente njeriu e dashur që tani që e ose rrinim në përgjim të hapave të njohur në përshkall, thua se në qastet të tila dëshëronim të harronim që trenat që në ngrirë në përshina, pra kur pristim të hutuar pas imaginatës nostalgjike, orën kur zakonisht në një vizitori ardhur me ekspresin e darkës mund të kalonte nga lagja jon, zhgënjeheshim shpet. Lojrat të tila kuptohet nuk mund të kishin të gjatë, Gjithë do të vinta i qasti kur të shmë të bëresu, kuptonim se trenat as vinin as shkonin, Atëherë duke ndier fare mirë se ndarja do të ishte të jetë e gjatë, nuk na mbete gjë tjetër veçse të shpresonim. Sa kaq ne e ktheheshim gjendje në gjendjen e re, në një gjendje burgimi, jetonim vetëm me të shkuarën ton dhe nëse dikush nga ne guxonte të jetonte me të ardhmen, tmerri e bënte të tërhiqej menjëherë, duke provuar kësaj sa të hidhur janë plagët që fantazia dinake hap tek cili do që i zbes. Në mënyrë të pakuptueshme e të fshehtë të gjithë e braktisën shpejt bile edhe në bisedat me njëri tjetrin, shprehnin që por sa kishin fituar, me anë të së cilës llogaristin se edhe për sa kohë mund të mbeteshin ashtu, të ndar nga bota. E përse? Do nga që ndërkoj që në fillim edhe ata më pesimistët e gjënën këtë kufi diku pas 6 muajsh, ndërkoj që godja më shpet se sa duhej e pinin gjithë vrerin e muajve të ardhshëm dhe u desh një stërmundim që ta kalitin durimin ajsa ta ngrini në nivelin që duhe i këtë sprov, të mblilin forcat e fundit për të mos u lëshuar për para këti numri vuajt jeshtë të shtrira në një varkë ashtë gjatë ditësh, pra i krishtani mund të ndolte që një miki takuar astësisht në rrugë, një frazë në ndonjë resh gazete, një dushim i momentit apo edhe një këthjelimi papëritur, ti bënd të që të mendonin se në fund të fundit nuk ishte ndonjë arsy që së të mos i kalon kufit e gjasht muajve, ma edhe të një viti e mos të ndoshtë dhe më tepër. Në qaste si këto, i gjithë guzimi, vullneti, durimi, shembeshin me një maramendje topitse dhe atyre u duke se kur nuk do të mund të dilnin nga honi ku kishin rënë. Pa ditur as vetë, e shtërngonin vetën në idetë të tila që i bënin të besonin se kur nuk duhet të silni ndërmend qastin e mal të shpresës për shtjerim, kur nuk duheshin hedhur syt nga ardhmja, gjithë një duke mbajtur kokën ullur dhe natyrisht ky merak, kjo mënyrë për të bërë të dhimbjes, për të mbyllur sytë për të tërhequr nga beteja, nuk do të kishte shpërblim të mirë. Sa kohë që ata nuk ja dilnin ti shmangeshin shëmbjes së madhe të krijuar në vetvete, shëmbjes që i lemeriste më shumë nga gjithçka, ata humbistein shanset për të shijuar disa çaste që në fakt nuk ishin qenë edhe aq të ralla, gjatë të cilave harronin murtajin dhe sillnin në mendje sofrën e bashkuar të së ardhmës. Dhe kështu në një gjendje të ndërmjetme, duke mos qenë as njerëz që gërmiseshin në fund të humnerës, por as njerëz që guxojnë të ngjiten në maj, mund të thuhet se ata më shumë merrnin frymë se sa jetonin në fakt. Të braktisur në mshirën e ditëve pa kuptim apo në krahët e kujtimeve shterpa, hije që merrnin trajt njerëzore vetëm atëherë kur pranonin që të zhytnin rrënjët thellë atje në tokën e dhimbjeve të tyre. Ata kështu provonin vuajtjet e mundimshme të gjithë të burgosëve të botës, të gjithë të mërguarve, ata jetonin me kujtime që nuk i hyni në punë asë kujtë. E kaluara nga e cila nuk ishin forësat të ndaheshin, kishte për ta shien e hidhur të brengës. Ata përpicheshin në të vërtet të pasuronin të kaluare e vetë me ato gjëra për të cilat u vinte të keqë që nuk i kishin bërë, atëhere kur kishin patur mundësi. Pra në gjdo rethan të jetës së tyre prej të burgosërish, ata gjenin rastin dhe fustin do atë që tani ishte munguar dhe ka që ishte mjaftushme që edha i qasë të i kësa jetët të mjeruar, të bëhi në vedie i pa dhe i rem befasisht. Në gjendje pa durimi në të tashmen, në armitsimet kaluarën dhe të ngelur në boshlek, kur mendonim të artmen, ne të gjithë, u shëmblenin tashmë atyre që pa drejtësia apo dashaqësia e njerëzve i kishte detyruar të mbylleshin para hekurave të kryzuar. Si përfundim, mjeti për i vetëm për të shpëtuar këtë surgjyni ishte që të rivinim trenat edhe një herë në lëvizje, me anë të imagjinatës son, dhe të mbushnim orët me tingëllimat e përsëritura të zileve, të cilat pa pyetur për dëshirën tonë, nuk shkuleshin e nuk shkuleshin nga memesria e tyre kokëngjeshur. Ndonse ishim të surgjynosur, kishin fatin që se cilin nga ne të qesë sërgjynë në shtëpine vetë, edhe rëfysi kësa historie ka qënë vetë sërgjynë. Me gjitha të ndonë se bashkëvuajtës me të gjithë, a i nuk mund të lërë këtu pa përmendur disa njerës si gazetari Ramberit të tjerë, për të cilët, e themi me plot gojen, vuajtjet e ndarjes që jenë disa herë më të mdha, nga që ata u thtarë të rastësishëm të zënë në gratës nga murtaja e të mbajtur me detyrim në qytet, ndjehëshë një heri larkë dy dashurive, larkë njerëzve me të cilët nuk mund të bashkoheshin dot dhe larkë dhe të tyre. Në surgjënim universal, ata ndjeheshin më të surgjënosurit, nga që sikur të mos mjafton të vetëm koha, i cila në gjaltë të kata sikur të kne të gjithë angthin që ajo shpërndana që shpesh, ata ishin të lidhur edhe me hapsirën, edhe ku që të qenë, ndesheshin papushim me muret që ndanin strehan e tyre të pushtuar prej murtajës nga dhe u i humbur. Do të ishin këta, pa dëshim që i gjeje në gjdo orë të ditës të brilni në përqytet gjithë pluhur e vapë, duke përtuj për në heshtje kujtimet e disa mbërëmjeve që i dinin vetëm ata, apo të atyre mëngjezeve të vendit të tyre që nuk ishin krahasim në botë. Ata aksisoj u shqenin angshtin e shpirtit dhe imajit të papritura dhe mesajit të si për shembul me fluturime dalëndyshesh, me një qjel të përskuqur apo me rezit e magjishme që her herë djeli i haron rrugve shkretane. Ata mbyllnin syt për para gjdo gjëjt e kësaj bote, bote së jash me balsam për gjithë shka. Pastaj të daldisur pasëndrave të tyre të vërteta, si dita, vraponin duke ju marë fryma në basë shëmbëll së si një vendi, ku një shpërthimi veçan drite, dy tri kodrina, një pëm të jetë njohur dhe disa fëtyra të dashura femrash, plotësoni një tablo që përta ishte e pazëvënsushme. Ja më në fund po të regojmë diçka dhe për dashnorët, diçka më nga ata më interesante të bëjnë rëfyesin më të aftë për të treguar. Ata e ndjenin vetën të mundur nga shumë makthe, midis të cilave duhet përmendur brenga. Në të vërtetë gjendja që ishte krijuar tashmë, u lejon të shihni ndjenjën e vet me një lloj objektiviteti të ethshëm, dhe rrallë ndolte që në kësi rastesh të mos u shfaqeshin qartë përpara syve pikat e veta të dopta. Dopsia më e madhe për ta qëndronte në vështirësinë për të përfytyruar në mënyrë të qartë veprimet dhe sjelljet e atij që mungonte. Dhe hanin veten me dhëm që nuk qenë në gjendje të perceptonin se si e kalonte kohën ai. Ata e qortonin veten sepse dikur ishin treguar me ndje lehtë tek hiqeshin sikur gjoja por dikë që dashuron çështja se si e kalon kohën i dashuri nuk mund të ishte burim kënaqësish pafund. Në këto qastë atyre u letësohi të kujtonin e të bluani në mendje ditët e shkuarat të dashuris, që kështu të gjenin se që gjë i kishtë elon mangu të saj. Në kohrat të zakonshme ne të gjithë e dinim mirë në mënyrë të ndërgjeshme se nuk ishte në bot asë një dashuri që të ishte mëj madhja të gjithave dhe kësisoj pranonim, që ofte dhe jashtë dhe vullnetit, se dashuria jon ishte pak më shumë e diokre. Por ja, kujtimet nuk të lën t'i kalosh gjërat në konstatime si përfajsore. Kjo gjëm që vinte nga jashtë e godiste gjithë qytetin, silte në mënyrën e në vetë konseguente jo thjeshtë vetëm një vuajtje të pa drejtë e cila do të në kishtë ndinjuar. Ajo ishte godë gjëmë tepër. Ajo në detyron të të vuanim me dashjen ton, duke në bërë të pajtoheshi me vuajtjen. Kjo ishte një nga trillet e shumëta të epidemis, e cila kishte sënim të zhvendoste ve mendjen, të vemendjen edhe t'i bënte të qorbë gjërat. Në këtë mënyrë se nga ne u mësua të jetoj sot për sot, i vetmuar për balë dhe qelit. Kjo sjelje që u bëjë të gjithve cila me kalimin e kohës mund të bëhe kalitse për karakteret të njerëzve, filloj me gjithat të, të ti dekurajon të ato. Një numër për i bashkjutë tanë, fjala vjen i që në nështruar të shmë një tjetër sklavrie, e cila të të i shtynë të ata drejt një shërbimi të rinda i djelit dhe shiut. Te kishihje të duke si kur për hertë parë dhe drejt për drejt, fëtyrat e tyre për ndjenin ndikimin e ndryshimeve të motit mi të vizita flutarake një rezëje të praruar që të qeshtë të nuri, ndërsa dit dhe me shi kishin qeherë të vrante me ndimet të zymta. Vetëm pak javë më parë, ata nuk ishin të dopt dhe asë robë mirant të kësaj sklavërie ka që sy, nga që nuk ndjeshin të vetëm kundrejt botës dhe në një farë mënyre mi distyre dhe botës që ndron të njëriu që ata donin dhe ndanin jetën me të. Por më pas, ata përkundrazi, e ndryshuan humorin si pas tekave të qelit, do me thënë nisën të vuanin dhe të shpresonin pa as një arsye. Në këtë ngritës të egrë vetmi, as kush nuk mundi të shpreson të nëndime në e fqinjit, cili do rinte në vetmi për balë halit të vetë, dhe nëse rastësisht, ndo njëri nga ne bënd të prof të rëthehe ose të fliste ditëshka, rëth atyre që ndjente, për gjigja që merte, cila do që të qia në rastet më të shpesht të e brengoste. Ta një vinteres se a i vetë dhe bashkë bizedu e si ti nuk qenë duke folur për të njëtë njëtë që është e vërteta ati fjalet i buronin nga palca atyre ditve të gjata, kur bluan të mendime dhe mundohi. Mendimin që dëshëron të t'i shfaq të tjetrit, e kishtë të pjekur fort më përpara në zjarin e durimit dhe të pasionit. Por, për fat të keqë tjetrit, për kundrazi, i thosht e mendja se e gjitha kjo ishte një folur e stisur, një folur prej qaramanësh që ka manin t'i qaj halin e vetë të botës. Pra, se ishte një melankoli thjesht konsumi dashamirës apo i natëshore qoftë, përgjigja gjigja gjithë një dilë të eshtirë, pra ishte punë fare e ko që të mundoheshe. Por kishte me gjithë atë një numër njerëzisht që nuk rinë në do të gojkyshur. Ata të këshirin që askush nuk e gjente do të gjuhën e vërtet të zemrës, nga keqja u këthuje vërtet në qaraman. Zun të flistin në mënyrë kretësisht të stisur dhe nisën të meren me thasha theme dhe muhabete kafenesh, pra me kronikën e përdiqme të themi kështu. Në këtë mënyrë, edhe këtë rallë, ndjenjat edhe më të pastra të dhimbjes, nisën të shpreheshin me gjuhën e formulave bajate të botës së fashathemeve. Vetëm me një çmim të, të tillë të burgosurve të murtajës, u jepë mundësia të fitonin simpatinë e portierëve llafazan apo vëmendjen e atyre që i dëgjonin. Megjithatë edhe kjo që po themi kishte rëndësi të madhe, sado dhimbje që të kishte makthi i tyre sa do e rëndë të duke i përta pesha e zemrës së gjisesit të zbrazët, mund të thuhet me gojen plotë se, në periudhën e partë të murtajës, këta të vetmuar ishë njërës të privilegjuar. Në qastet më të vështira, atëherë kur populata më goditur gadi për vdekje, truri i tyre ishte krecisht i shkputur dhe mendon të vetëm për njeri me të cilin ishte ndarë. Në hatane e përgjithshma të ambronin egoizmin e dashurisë, dhe atëherë kur kaloni në përtru murtajen, kjo ndolëthe nga një ndjej frike në së veçant, ishte frika se mos ndarje tyre në ndikimin fatal të murtajes bëhe e përjeqme. Në kohën e goditjeve të valve më të forta të epidemis, ata dalonin nga të tjerët prej një pamje që vinte nga një farë për humbje hyjnore, të cilën fare let mund të kujtoje si gjakë thotësi. Dëshprimi që kishin i shmang të kampaniku, fatkesia undihte për mirë. Për shembull kur dikë nga këta i fshinte Murtaja, kjo thuaj se gjithë një vinte pa i lënë kohë të mendonte për veten. Pra ai shkëputej nga bashkëbizetimi i mundimshëm me hijen e tij dhe pa pritur gjendë i zhytur pa kthim në heshtjen e shurdhët të, të dheut. Ai nuk kishte kohë as për të vdekur. Murtaja priste Ndërko, koha kalonte dhe bashkë qytetarët tanë përpicheshin ku e ku të mësoheshin me këtë syrgjënosje të befasishme. Murtaja bën të eroj në portat e qytetit dhe detyron të të këtheheshin mbrapsht anijet që mernin uth për në oran. Që nga mbyllja qytetit, as një automjet nuk ishte hyrë në të, të kryohi për se që preja saj dite, makinat e gjdoloj i shkonin dhe vinin një rreth të mbyllur. Edhe porti për ata që shihnin nga larkësit e bulevardeve kishte marrë një pamje të pa parë ndo një Gjallëria i zakonshme që e bënd atë një nga portet më të bregdetit ishte shuar kishin betur sa për një sham disa njët të shkretuara të vënd të shmën në karantin. Por në skel, diga malështore të braktisura, vagon të përmbysur në bri, grumbuj të haruar thasësh dhe fuqish, dëshmonin se edhe trektis, si kurse dhe gjdo gjë tjetër, i kishtë të rënë murtaja. Por me gjithë këto ndollit e jërë zakonshme duke sheshit që qytetarët e kishin të vështirë të kuptonin se qfar për njistë me ta. Qyteti ishte në pushtetin absolut të ndjenjave të përgjithshme si ndarja, frika, por njëkohësisht kushdo vazhdonte të, të vinte në plan të parë problemet e veta. Dhe ende asnjëri nuk e kishte pranuar me të vërtetë sëmundjen. Shumica bëheshin të ndjeshëm kur u shprehit apo u prekeshin interesat. Ata pezmatoheshin dhe nxeheshin për gjëra fare të papesh, por këto nuk përbëjnë, kuptohet, mënyra me të cilat luftohet murtaja reagimi i tyre i parë, bie fjala, ishte që t'ia hidhnin fajin administratës. Përgjigja që u dha prefekti kritikave të tilla, për të cilat tashmë ishte bërë dhe zotonës shtypi, ishte fare befasuese. Deri në këtë kohë as gazetat as agjencia Lemdok nuk kishin marrë të dhëna zyrtare mbi statistikat e sëmundjes. Atë ditë dhe gjithnjë më pas, prefekti i dërgoi kësaj agjencie komunikatën ditore të gjendjes, duke e porositur që në çdo javë të nxjerrte njoftime nëpër gazetë. Me gjithë atë edhe pas kësaj opinioni nuk ragoj me njëherë. Lajmërimi i dhënë se në javën e tretë të murtajës numëroheshin 302 të vdekur, nuk në gjallin do një shqetsim fushë shfarë. Njëzit ndoshta mendonin se nuk ishte thënë që të gjithë këta të kishin vdekur nga murtaja. Nga në tjetër, askush në rallë e qytetarve nuk dinte se sa njërës në javë e vdisti në kohërat të zakonshme. Qyteti kishte 200.000 banorë dhe nuk dihe nëse kërë raport vdekjesh ishte normal apo jo. Ma dje për saktësimin e qështjeve si këto, njërzit nuk para fort mendjen, sa do që në dukje, kjo para që interes. Vetë më pas kur u vure se numri vdekjeve por rritej, opinionit i lindi një farë drite rrëth së vërtetës. Konkretisht i avaj 5 pati 321 të vdekur, dhe 6 325. Një rritje t'il fliste vetë, por ajo nuk ishte aq forc sa ti bënte bashqytetarët tan, edhe pse në merak të madh, të mos e shihnin gjithë sa ndolte për rreth si një aksident të padëshirueshëm dhe në fund të fundit kalimtar. Ata vijuan të binin për sëria në këndë rrugve dhe të uleshin rreth të rezëve në përverandat e kafeneve. Por gjësishtë ata nuk ishin zemër do likështuar. Ata më shumë bonin shakara se sa qashin të kënjëri tjetëri, duke u hequr si kur nuk u prishaj humori prej disa që që domës do, do të kalonin. Në pamje të parë nuk ishte lëvizur asgjë. Me gjitha të, andej nga fundi muajit e pak më shumë gjatë javë së lutjeve, për të cilën do të flasim pak më poshtë, disa ndryshime o gurzeza e trondit në qytetin tonë. Si pun të parë, prefekti mori masa në lidhje me qarkullimin e automjeteve dhe rezervat ushqimore a fa gjata. Ushqimet dhe benzina u racionuan, u dha sa ka qëporosi e prerë për të kursyër energjin elektrike. Vetëm prodhimet e domosdoshme mbritën në Oran me anë të tokës dhe ajrit. Erdhi kështu dita ku urdhri mbi qarkullimin në mënyrë progresive të ralluar bëri që të mos mbetej më thuajse asnjë makinë në rrugë. Tashmë dyqanet e luksit po mbylleshin njëri pas tjetrit, ndërsa dyqanet e tjera të zakonshëm nuk i zbukuronin më vitrinat me mallra, por shtonin në ato pusulla njoftimesh mbi mungesat. Ndërkohë që në dyert e tyre, rradhët e blerësve ngulëshin në pritje për orë e orë të tëra. Kështu rani mori një pamje të veçantë. Urit shumë numër njerëzve që ishin në këmb, madje edhe në orët kur të gjithë duhet të ishin në punë, shumë njerëz që nuk ishin gati mbanin për shkak se dyqanet ishin mbyllur dhe si gjithnjë, edhe një numër zyrtarësh popullonin rrugët dhe kafenet. Tani për tani ata ende nuk ishin të papunë, por ishin pushim. Atëherën në ndritën e një qeli shumë të bukur, aty rrethores tre pas dite, orani të gabonte me përshtypje në një qyteti në fest, ku që shpalur për motive festive, ndalimi qërkullimit dhe dyqanet i shimbyllur për të mos nga të në zhvillimi në një manifestimi publik. Ndërsa banor të e vërshuar udhve, dëshironin të menin pjesë në dëfrimet e festës. Naturisht, kinemat përfitonin nga kjo kohte e i masive dhe bënin gjirë të madhe të holash, por shpet erdi një ko kur qarkullimi filmave undor pre. Pas dy javësh, institucionet u detyruan t'i këmbenin bashkarish programet e tyre, ndërsa edhe pak kohë më vonë, kinemat duke mos u mbetur rrugë nisnin të shfaqin tër të njëjtin film, e megjithatë biletat vazhduan të shiten një lloj. Kafenet megjithatë fal stoqeve të, të mëdha që kanë grumbulluar në këtë qytet, ku tregtia e dhe e verës zë vendin e par, ja dolën të plotësonin kërkesat e myshtërinjve të vet ta themi troç, pihej e i luhej feja. Tek sa shihnin reklamën e vendosur në një kafene, e vera safi mbyt mikrobet, ideja vjetër njërzore se alkoli të mbron nga sëmundit infektive u bë më e besueshme. Natë për natë, aty rotu orës dy, një numër joj vogël të dehurisht të nëzirë me forcë nga lokalet, mbushtin sa kaqë rrugët dhe pak e nga pak shpërndaheshi me britma optimiste por tërë këto ndryshime në një farë kuptimi ishin aqë të jërë dhe kishin dollur aqë shpejt sa ishte vështir e vështirë t'i quaje normale dhe si rjedhim të pranoje se ata mund të zjatnin. Faktër se ne të gjithë, si i gjithë një, vinim në duke atë që në pëlqente më shumë nga sa duhej. Dy ditë pas mbyllje së portave të kësa dilte nga spitali, doktor Rjeja takoj kotarin, i cili ishte gjithë shenë në fëtyrë. Rjeja i tha se gëzohi që e shihte kështu, Oh, tani jam fare mirë, ja bëri burri vogël. Ej doktor, doja të të pyesja, a nuk ju duket sikur kjo murtaja ka zënë pak si seriozisht? Doktori ja ktheu se ishte pikërisht kështu. Tjetri konstatoi me pak skënaqësi. Tani që e nisi shtruar, nuk më thot mendja se do të ndalet më. Lëm çdo të bëhet gjithçka. Bën një copull së bashku. Kotari po i tregonte se si një tregtar i lagjes së tij ruante një sasi të, të pashoqe mallrash, të cilat do t'i shiste më shtrenjt më vonë. Pastaj kur po merrnin për ta dërguar në spital, i kishin gjetur nën në shtrat një goxha numër kutish me konserva. Dhe e vdiq atje, tha, në spital. Le të gëzohej pas të hollave. Murtaja nuk bën dallim me kushdo qofsh. Disa të jetuara e disa të dëgjuara kotarit të mbante gjithë ditën me barsoleta epidemie. A i të regoj se si flite e rrëth një historie, Një burr me simptomat e murtajës që e paskërzon kllapia së sëmundjes, kishte dalë nga shtëpia e ishte turur të parë zgrua që kishte hasur në rrugë dhe e kishte pushtuar për beli, duke thirrur sa kaq se e kishte nga murtaja. H, a mund të kishte faj ai? I kishte dhënë tonë humori kotari. Sa për këtë nuk do të kishte qenë keq na të kllapia të tërëve. Po atë ditë pas drejke, Josef Grandi i u hapë në fund doktor Ries. Pas i pambi të Ries një fotografi të zonjës rje, a i vështroj nga doktori në mënyrë pyetëse. Rjeja e sjaroj se e shoqa kishtë shkuar për kurim i ashtë qytetit. Atëhere Grandi kishtë thënë, në një farë kuptimi kjo është një fat për ju. Po, i që përgjigjor mjeku, është një fat vërtet, por me kushtin që ajo të shërohet. ah, tha Grandi, ju kuptoj. Edhe rjeja vurire se e për të parën herë që nga koha kur ishë njohur, a i po fliste pa ju mbajtur goja. Mdo nëse me gjitha të haste dhe shtërsina të shprehur, a i thuaj se gjithë një po gjente në ko, fjallën e duhur, thuaj se e kishte bluar prej kohësh në ko katë që thoshte. Ishte mërtuar që heret me një njëfqinje shumë të redhe të varfër, si kur se ishte dhe i vetë. Ma djej për hirtë të martesës, kishte ndërprer studimet e ishte futur në punësisë. Asa i dhe asë zhana nuk dilnin kur për i lagjës të tyre a i shkonte dhe shihej me të në shtëpinë e saj, ndërsa prindrit e zhanës talëshin pakës me këtë dhëndër të heshtur e ngorda laqë. I ati punon të në hekurull, kur nuk ishte në turn pune, rrinte në shtëpi ullur gjithë një natë qoshën e vetë pra ndritares, i menduar pa janë darë rrugës, me duar të mlaqë i puthis të paskovqve. E ëma mere gjithë kohës me punë të shtëpis, ndërsa zhana i ndihmon të asaj. Zana ishte aq e brisht sa që Grandi nuk e shihte dot tek kapërcente rrugën, pa ndier një angshti të dukshme në shpirt. Në raste të tilla makinat aty i dukeshin shumë të mëdha. Një ditë në periudhë krishtlindjesh, Zana kishte mbetur si e magjepsur përpara një vitrine të një dyqani, pastaj ishte mbështetur në të dhe e kishte thënë: "Oh, çfarë mrekullie!" Ai menjëherë kishte zënë për dore, me, me kaq puna kishte marr fund dhe u bë dasma. Ajo që vinte më pas, si pas Grandit kuptohe i fare thjesht, sepse disa gjëra janë një loj për të gjithë, martohemi, bëjmë dashuri dhe për disa kohë dhe pas taj obura në punë. Ajo që shumë jepemi pas punës sa që harrojmë të bëjmë dashuri. Në këtë pikë që tja dilje të kuptoje sakt Grandin, duhej të të punon të pak fantazia. Duke që se lodhja e kishte vën poshtë, aji e kishte lëshuar krejtësisht vetën që e bërë gjdo ditë më i heshtur dhe kishtë haruar të i provon të së shoqës se ajo kishtë një burë, i cili e donëte. Një burë që shikon vetën punën, pastaj ta i varfria, pas armja që pak nga pak ullë perdën e sajnë bity, më te i të rjeza heshtur e mbrëmjive të gjata kokë më kokë e qëfar dreqë që mund të ketë në një botë të tilë. Pa tjetër zhana do të ketë vuajtu shumë. Me gjitha nuk ishte larguar nga i, qëllon që njëri u vuan për një kohë të gjatë pa kuptuar e kuptuar do të të vitet shkonin, një dit për i ditësh, ajo i ku. Naturisht ajo nuk i ku vetëm. Të kam dashur ajë shumë, por të shmëndje me lodhur. Nuk jam e lumëtur që po i ki, por njëri mund të një sjetën nga e para dhe pa që një lumëtur. Këto kishtë shkruar paka shumë ajo. Edhe Josef Grandi kishtë vuajtur mjaftë, ndoshta mund të kishtë e filluar edhe i nga e para, si që i thata një rjeja, po që ti bëje, a e kishtë e humbur besimin. Do me thëna i nuk mund të hishtë mendjen për i dëshira e ti më e madhe do të ishte që ti shkruan të një letër ku ti kërkonte ndjes. Por duket shumë e vështirë, thaj, Ka shumë kohë që mendohem për diçka të tillë. Sa kohë që duheshim e kuptonim edhe pa folur njëri tjetrin. Por dashuria nuk vazhdo ka për gjithë një. Në një qastë të saktuar, unë duhet i kisha gjetur ato fjalë që nuk duhet të linin të ikte. Dhe, ja që nuk munda. Grandi po shfrujnë të hundët me një shamime kuadrate, pas kësaj fshu mustachet, rjeja po shihte qetë. Mëndjeni, doktor, foli plaku, nuk si t'ju them, unë kam besim të math të kjo, kur jam me ju flas pate klif, edhe kjo më emocionon. Duke qartë se grande ishte kilometrat të tëra larg murtajës. Një mbrëmje rje e bëri një telegram të shoqes, ku i tregonte se qyteti ishte mbyllur, i njoftonte se ishte mirë me shëndet, i kërkonte që ajo të kujdesaj vetën për vetën dhe i thoshte sa i nuk e hishte nga mendja tri javë pas kësaj, tek sa dilte nga spitali Rijeja u takua me një djalosh që po e priste tek porta. Besoj se ju vi në kujtes, tha djali. Rijes i kujtohe kë njëri, por nuk po i binte në të tamam. Ka mardur të kju për para këtyre njëjarive, foli tjetri. Kërkoja të dhënëm bi kushtet e jetës së arabve. Quhem Raimond Ramber. Ah, po, tha Rijeja. Hë, që mendim keni? A nuk jo doli tani një teme mirë për reportajin? Tjetri duke i nervos, tha se nuk ishte më atë shqetësim dhe se kishte ardhur deri këtu për t'i kërkuar një nder. Më falni e di që ju shqetësoj, shtoja ai, por nuk di se kujt mund t'i drejtohesh atë tjetër në këtë qytet. Korrespondenti i gazetës Son këtu është një i humbur që Rieja i propozoi të bënin së toku rrugën deri në dispensarin e qendrës. Atje i duhej të linte disa porosi, Ata zbritën në rrugicat e lagjes së zezagëve, po binte muzgu dhe qyteti që dikur ishte aq i zhurmshëm, në kësi orësh të pragut të mbrëmjes, duke i shkretuar sa të ngjallë të dhimbje. Diku dëgjoheshin disa të rëna borie që shponin qiellin ende të përskuqur. Në fakt ato ushqen gjithjetër vetëm një përpjekje ushtarakëve për të mbushur mendjen vetes se gjoja po merreshin me stërvitje sa kaq në por disa rrugica të tpjeta, midis shtëpive maure me mure të kaltra të verdhë dhe manushaqe, Ramberi i fliste shokut tepër me shqetësim. Kishte lënë gruan në Paris. Në fakt nuk e kishte të man grua, por kjo nuk do të thoshte asgjë. Me të mbyllur qyteti i kishte nisur një telegram. Natyrisht në fillim kishte menduar se e gjithë sapo ngjante do të ishte e shkurtër dhe nuk kishte kërkuar tjetër gjë vese të lidhej me të në telefon. Kolegët e Oranit i patën thënë se nuk mund të ndihmonin. Në post e kishin kthyer mbrapsht, ndërsa një sekretare në prefektur i ishte zgërdhur për paraturinë. Më në fund pasi i kishte mbajtur 2 orë rallën, ja kishte arritur të nista sa një telegram në të cilin kishte shkruar: "Jam mirë, shihemi shpejt." Por në mëngjes teksa ngrihej nga shtrati papritur i ra ndërmend se në fakt ai nuk kishte si ta dinte saktësisht se sa kohë mund të zgjasë kjo gjendje dhe kishte vendosur të ikte. Me ndihmën e një rekomandimi, gazetarëve gjithnjë u krijohej mundësi letësimi, kishte mundur të futej tek drejtori i kabinetit të prefektit. I pati thënë atij se ai nuk kishte të bënte fare me Oranin, se nuk kishte asnjë arsye të qëndronte këtu, se në këtë vend ndodhej vetëm rastësisht dhe se ishte e drejtë ta lindë të, të largohej. Bile nëse dëshironin, leta ta kalonin në karantinë sapo të dilte jashtë. Atëherë si e kishte dëgjuar qet, drejtori i pati thënë se e kuptonte fare mirë por ja që nuk bënin dot as edhe një përjashtim. Ndon se ai, drejtori, sidoqoft do të kishte parasysh hallin e tij, me pak fjalë gjendja paraqitej tepër rënd dhe ai nuk mund të bënte dot në kokën e vet. Po në fund të fundit, i qe hakruar Amberi, un jam i huaj në këtë qytet. E vërtet, kështu është. Ja kishte kthyer tjetri, por në fund të fundit le të shpresojmë që epidemia nuk do tjetë for të jetë fort gjatë. Por para se si të ndaheshin ai ishte përpjekur që ta ngushëllonte disi Ramberin dhe i kishte kujtuar se Noran mund të gjente material për një reportazh interesant dhe se po ti peshoje mirë punët, çdo ngjarje sado ron të që kishte edhe anën e mirë të vet. Ramberi kishte mbetur për pak çaste si buf. Tani po mbrini në qendër të qytetit. Kjo është marrzi, doktor. Am kuptoni dot. Çfaru thot truri dreqin? Mos kam lindur thjesht për të shkruar vetëm reportazhe, për të kaluar jetën me një grua i avlen, po, kjo pranohet. A nuk është kështu për gjithë? Rjeja u për se kjo i duke gjë arsyshme. Në bulevardit e qëndrës kishte më pak njerë se zakonisht. Kalimtarët të rralë zitonin për të mbritur në shtëpit e tyre të larkëta. As kujt nuk i qeshte buza. Rjeja mendonte se kjo loj qëtësi e zyndë vinte për shkaket dhe të njoftimit të lajmë dokut, i cili ishte dhën pa të ditë, Shifrat e dhëna në gazetë ishin shumë të fresta në mendjet e qytetarve, ndonë se 24 orë pas njoftimit, atyre do të rilindin edhe njëherë shpresat. Qështja është se unë dha jo, tha Ramberi, duke e zëndisi gafil bashkëbiseduesin, nuk ka shumë ko që jemi njohur, puqemi për mrekullime njëri tjetrin. Rijeja nuk po fliste një fjalë. E shoqë po ju bezdis disi, tha përseri Ramberi. Në të vërtetë erdha tek ju nga që kisha nevojë për një certifikat që të thoshte se nuk jam infektuar nga ajo sëmundje e mallkuar. Do të më hynte në punë, mendoj. Rjeja tundi kokën, pastaj befas kapi një fëmijë që u ngatrua në përkëm dhe e ngriti me kujdes. Vjuan ullën dhe mbritën në shesh në armëve. Një numër degësh të fikuseve dhe palmave varëshin poshtë pa jetë, disi të zbardhura nga pluhuri për qark një statuje të Republikës, natyrisht që edhe kjo tër pluhur dhe vende vende me njolla unë dalën rësë monumentit, rjeja shkundi këpucet nga i tisi barth duke përplasër këmbët fort për tokë. Pastaj të i nga ramberi, ashtu me beretën e ngritur pakës të lartë me jakën e këmishës të zbërthyër nën kravat, i paruar, gazetari në gjantë një ndatsaku të pabindur që rinte në gjithë hun dhe busë. Unë ju kuptoj fare mirë dhe për këtë tjeni bindur, thamë në fundër rjeja, por më duket se ju nuk gjukoni drejtë. Nuk kam se si t'ju lëshoj një certifikat të tjil, nga që në fakt nuk kam mundësi të di nëse jeni apo jo i prekur nga epidemia. Ma di edhe si kur t'a dija këtë, nuk mund të bëhesha garant për imunitetin tuaj nga qasti që do t'dilnit prej klinikës deri në atë kur do t'hynit në prefektur, a do t'mundesh i do t'valti shpëtonit infekcionit? Më tej edhe si kur, edhe si kur, thiri Ramberi, po edhe si kur t'ja lëshoj e këtë certifikat, ajo nuk mund t'ju hynë në punë, Përse? nga që në këtë qytet ndollën me mira njerëz që kanë pak a shumë të njëjtin hall dhe nuk u lejohet të dalin që këtej. Po ata mund të mos kenë murtaj. Megjithatë është e njëjta gjë përsëri. Kjo që po ndodh është çmenduri, e di, po na përket gjithve. Le ta shohim në sy ashtu siç është. Por çfarë rreziku mund të paraqesun? Nuk jam prej këtej. Po, por që nga ky çast, për fat të keq, ju do të jeni që këtej, njëloj sikur ne të gjithë. Tjetri rrinte me padurim kjo nuk është njerëzor, ju betohem. Ndoshta nuk arriniti të më kuptoni. Nuk e merrni dot me mend se ç'do të thot një ndarje si kjo për dy vete që pucën mrekullisht me njëri-tjetrin. Rijeja nuk ju u përgjigj më një herë, pastaj tha shtruar se arrintë ta kuptonte kaq gjë. Ai u ronte me gjithë zemër që rambrit të bashkohej me gruan. Këtë urim do t'ia jepte edhe të gjithë të dashuruarve të tjerë, por ja që ishin ato drequr dhoresash, e ligjësh, ishte murtaja dhe aty duhej të kryente detyrën. Jo tha gjithë në atë ramberi. Ju nuk nuk kuptoni dot. Ju flisti me gjuhën që ju dikton arsyeja. Jetoni në abstraksion. Doktori qoj sëtë mbi statuaj e Republikës së dhe tha se nuk e pas kështëditur që fliste me gjuhën që i dikton arsyeja. A i kishtë menduar se fliste me gjuhën që i diktonin gjarjet. Kjo nuk mund të ishte detyrimisht një të njëta gjë. Sa ka që gazetari po ndrejsh kravatën. Pra me këtë, duhet të kuptoj që duhet i bëjt dërman vetes në ndonjë rrug tjetër. E po, vjoja i me një farë sfide, nga këtë qytet unë do të largohem se zbën. Doktori i tha dhe një herë që e kuptonte, por se nuk ishte të shfarë të bënte. A i vetë nuk ishte asë gjënë dorë. Ju keni që të shke me të, shpërthe u papërito ramberi. Unë erë të kju nga që më thanë se ju ishit kryesori që këm të mere këto masa. Pandeja se të pak vetëm një qasë do të pranoni të shmangnit disi atë që ju vet kini u të bëhej. Por, për ju është një lojë, ju nuk keni menduar për kërkënd. Juve as ju ka shkuar mendja se si mund t'i vej filli atyre që janë darë si puna ime. Rjeja pranoj në një farë kuptimi se kjo që e vërtet, ati as që i kishtë shkuar në mendje. E sho qartë, thara Amberi pas kësaj, mos doni të më flisni një gjithë për interesin e përgjithshëm, undi vetëm se mira përgjithshme është shumë e lumë të rrisë e gjithë cilit. I lëmë këto, i ja abëri doktori pas një hutimit të qastit. Êshtë e vërtet ajo që ju thoni, por është një kosishtë dhe ndrysh të mos e vrasi mendje në kotë. Me gjithë dhe keni gabim që zemroheni. Nëse i adilni do të mbanë, unë do të gëzohesha me vërtet, vërtetë, ve unë nuk mundem të bëjdi diçka që nuk e kam në dorë. Tjetëri tundi me padurim kokën. Po, po, tha, nuk kam arsuje për tu zemruar, ma dje më falni që ju hëngra kohën kotë. Rieja kërkoj që Ramberi ta vinte në djeni për tërë përqapjet që mund të bënte dhe të mos imbete i hatri. Në planet e ti do mos do do të gjende një pikë ku ata do të mund të takoheshin sërish. Ramberi u dukse uzu pak ngusht. Besoj që po, tha thai pas një heshti e fare të shkurter. Kështu besoj, pavarësisht nga që thashe që më thatë dheri tani. Aji nguroj, por unë nuk ju jabdo të drejt. liberetën beretën bibal dhe unisë duke e sur me hap të shpetë. Rjeja nga largë e pati këhynte në po hotel ku jetonte edhe zhantë taruji. Një qast më mbrapa doktori i di që ka thoshte me vete dhe tunë të kokën. Gazetari kishte të drejtë të kishte gjithat pa durim për të shkuar drejt lumë turisë, por a kishte të drejtë valë kura akuzonte ju jetonin abstrakcionë? të qenë vërtet abstraksion tër ato ditë që kishte ngrysur në punë në spital ku mortaja vazhdon të të shfaros të njerëzit pa dhimbje, duke e ngritur në 500 numrin me satar të të vdekurve në një javë? Po, në fakt të gjëmat kanë në një një piesë abstraksioni dhe i realiteti, por në raste kur abstraksioni zë dhe shfaros njerëz, duhet do mosdo që njerëzit të kthejnë syt nga abstraksioni e të meren me të. Tani për tani rijeja, dinte vetëm se e gjithë kjo nuk ishte krejtë thjeshtë. Nuk ishte e thjesht fjala vjen të drejtoja të spitalet ndimse. Drejtani ishin sajuar një atë të tilë, a i përgjigje drejt për drejt për njërin për tyre. Puqur me dhomen e konsultave, a i me ishte mundur të sajon të një dhonë gjusëm salë për pranimin e sëmurve. Dhe u i gërmuar formonte një pelë të malë, i cili ishte mbushu me ujtë të dezinfektuar me krezilë dhe e të në mes të këti pelgu, lartësohi një ishull për i tullësh, Të sëmurin e shpinin e ishullin e vet, e zhvishtin shpejt e shpejt dhe rrobat e tij i flakt në ujë. Pastaj e lanin, e fshinin, i vishtin rrobat e spitalit atë bluzën e trashë aq tipike dhe i ia përcjellnin kështu doktorjes. Pastaj i sajonin një vend midis të sëmurve të tjerë. U kishte lindur nevoja të vinin në përdorim një oborr shkolle, i cili ishte A i mbuluar. Ta Ai tani nxinte gjithsej 500 shtretër, thuajse të tërë gjatë gjithë kohës të zënë pas shtrimeve të mëngjesit, të cilat i kryen të ajvet, pas vaksinimeve të pacientve, pas hapjes me bisturi të qibanve, rjes nuk imbet e vese të verifikonte statistikat. Mbas dit e filon të përsëri nga puna gjithë një nga orët e vona, i kryohi mundësia të rikëthej në shtëpi. Një natë më parë, e pasi i kishte zjatur një telegram të sëshoqes, kishte vë në rese doktorit i dridhe shinduart. Po, më dridhen pak, i pa thënë rjeja duhet të tregohen më i përmbajtur në mënyrë që të më qetësohen nervat. Ai ishte i fuqishëm dhe e përballonte më së miri ngarkesën, dhe në fakt ende nuk e kishte ndier lodhjen, por vizitat i bëheshin për herë më të padurueshme. Të diagnostikoje ethet epidemike do të thoshte që ta ngujoje në vend të sëmurit, pikrisht këtu nisnin abstraksioni dhe vështirësit, nga që të afërmit e të sëmurit e kuptonin që do të shihni një rrujt në tyre ose të shëruar ose të vdekur. Më shirë, doktor, thoshte zonja Lore, kur po i merni në izolim të bian, shërbjese në hotelin kur rinjë të tarui. E qëfar kuptimit të kishte e gjithë kjo valë? Natyrisht, a i kishte më shirë, po që dobi kishte. A i duhet të telefononte në qastë, pas pak sinjali fishkëllujes dhe impreti antoambulancës që anë të ajerin. hapnin pëqinjët hapni dritaret për të parë, por jo shumë vonë, ata nisën të nëzitojnë të mbyllin, atëherë niste shamata, lutjet, lotët, quajni këtë shkurt abstraksion. Apartamentet e të nëzehur nga ethet dhe angthet bëheshin skena të shfaqës së lemerishme, por në fund të fundit të sëmurin e mernin, rjeja mund të largohi. Gjatë ditve të para i kishtë nevoj vetëm të telefononte, më pas nisej me të shpejt të drejtë të sëmurve të tjerë, pa ndjerë nevojën të vind të ambulansa, por nuk kaloj shumë dhe dyrt nisen të mbylleshin për të, Tani që kuptonin si që ndronë të puna, për indrit ishin ka il të pranonin më mirë të rinin kokë më kokë me murtajën, si sa të ndaheshin për së gjallin nga fëmite të tyre. Gjërat u rënduan, britma, urdhra, sondajit të policis, më pasë dhe të forcave të armatosura, i sëmuri merej me një sulmë rufe, gjatjave të para rjesë i është dashur të priste sa të vinta ambulanca, Pas taj më pas, pas i doktorit, ju la në dispozicion si shoqërues së gjatë vizitave një inspektor vunetar, si kur u bë me qdo mjek, rjeja kishte mundur të vraponte të satik një isë mur të këtjetri. Por në herët e para, ati qdo mbrëmje i duke si ajo mbrëmje të gzoja lore, e cila e kësa efton të të hynte në apartamentin e vetë të vockëll, e të stolisur me lulle naturale artificiale, e shoqërojt e kebija duke i thënë me një busjeshe të përzishme, shpresoj të mosket ketë pikrisht ato ajethet për të cilat flitet aq shumë. Ndërsa ai, duke ngritur çarçafin qa dhe e këmishën e pacientes, shifte i heshtur njolla të kuqe në barkë dhe rrezkofshve, shihte me tension zmallimin e gjendrave. Nëna shihte diku mes këmbëve të së bijës dhe nxirrte thirrje pamundur dot që të përmbahej. Çdo nat nënat ulurinin kështu, me një hije abstrakte në fytyrë, por para barqesh lakuriç me të gjitha sinjalet e përzishme të vdekjes. Në gjdo i varëshin pas bryllave njës, i thuheshin fjalë të panevojshme, i derdheshin pak u fi për dhe lot, në gjdo sirenat e autoambulanceve bënin të shpërthenin krizat të kota, si që që e kotë vedh dhimbja. Dhe në mes të ati vargu netësh për herë të njashme me njëra tjetërën, doktor jes nuk imbet e gjë tjetër, vese të përfytëron të të njëtat skena që nuk ndryshonin, që përsëriteshin pa funsisht. Po, Një loj si kurse dhe abstraksioni, murtaja ishte monotone. Vetëm diçka ndoshtë të ndryshonte dhe ajo diçka ishte vetër jeja. Aji po ndjente këtë gjia sajnate, atje në prak të monumentit të republikës, i vedishën për indiferencën e pakontrolushme që po e pushtante, i stepur për paraportës së hotelit, brënda së cilës ishte zhdukur Amberi. Mbas kaq i kaq javësh rraskapitse pas asaj gjallëria aq të madhe muzgjesh, ku tër njerëzia e qytetit vërshonte rrugëve, nga që nuk dinte nga t'i bante, Rieja po e kuptonte se nuk qen më nevoja të mbrohej duke u zënë pas mshirës. Mshira të lollë kur është e padobishme. Tani, duke ndjerë zemrën ti mbyllën e vetvete, doktori gjente të vetmin lehtësim për punën kapitese të bërë gjatë ditës. Ai e dinte se kështu dhe vetëm kështu do të arrinte të, të përballonte mirë detyrën dhe e kjo, kure ëma i priste deri në dy pasmesit të natës, dilte dhe i hapte derën shtange një qast për bal syve të zbrazët të të birit dhe e paritur do të kupton të gjë, brengose i pikrisht për këtë letësim të vetëm në botë të të birit, të cilin rjeja me aqë sforcim kishtë mundur të siguronte. Për të luftuar kundër abstraksionit duhet i njash pak zati, po a mundë dëshet i mbushje mende në ramberit për këtë për amberin abstraksion që e gjdo gjë që i kundërvihe i lumëtorisë të ti, ose që nuk i shkonte për shtata saj. Në të vërtetë rjeja deri diku e kuptonte se gazetari ki ishte të drejtë, por a i gjithashtu e dinte fort mirë se në disa raste, abstraksionit regohet mëj fort se lumëtoria, ndaj atëherë dhe vetëm atëherë, ky fakt duhe i marë parasysh. Pikrisht, kjo do të ndolte edhe me ramberin. Doktori do të amëson të këtë me holsi nga goja vetë ramberit, por këtë do të ashohi më pasë. Në këtë mënyrë ai mund të ndiqte edhe në një plan tjetër këtë lloj lufte të trishtuar ndërmjet lumturisë së njerëzit dhe abstraksionit të murtajës, luftë që përcaktoi tërsisht jetën e qytetit ton gjatë tërës asaj kohe të gjatë.